Bordi Autoritetit të Mbikëqyrjes Financiare i ka dhënë sidhje një prej problemeve disa vjeçare që ka shoqëruar tregun e sigurimeve, pagesës së borxheve që kompanitë kanë qytetarëve. Në mbledhjen e zhvilluar në 29 dhjetor 2017, Bordi ka vendosur që kompanitë do duhet të paguajë në mënyrë të menjëhershme fondin prej 923 milion lekësh. Bëhet fjalë për aksidentet të ndodhura ndër vite, por kompanitë nëpërmjet byros shqiptare të sigurimit i kanë zvarritur dhe injoruar pagesat, edhe pse ato kanë qenë me vendime gjykate. Në total janë 750 shqiptarë të cilët janë pengi procedurave abuzive të kryera nga byroja, e cila në total ka akumuluar një borxh prej 1.8 miliard lekësh. Pjesa e mbetur e detyrimeve janë ende në proces gjykimi, për cilat Bordi AMF-s do duhet të marrë një tjetër vendim kur ato të zyrtarizohen. Paralelisht, AMF do të kryejë edhe një auditim të thelluar në Byron Shqiptare të Sigurimit për të zbuluar përgjegjësit e kësaj situate. Bordi AMF-s është prerur për pagesë të menjëhershme, por ajo që mbetet për tu parë është sjellja e kompanive të sigurimit. Byroja Shqiptare në qendrimin e saj argumenton se përgjegjës për akumulimin e këtyre detyrimeve është edhe policia e shtetit. Sipas saj, policia lejon të qarkullojnë automjete të pasiguruara, ndërsa ka dështuar në kapjen e autorëve shkaktar të aksidenteve, cilët do të duhet paguanin për dëmin e kryer.